Me hirin e Krishtit do të vazhdojmë nga letra e Romakëve. Sëri mësimesh. Pra Romakët do të fillojmë sot nga fillimi, kapitulli i parë pra dhe paragrafi 1. Them dhe një herë tjetër, letra drejtuar Romakëve nga fillimi. Pali, shërbëtor i Jezu Krishtit, i thirrur për të qenë apostull, i veçuar për ungjillin e Perëndisë, siç i kishte premtuar ai me anë të profetëve të tij në shkrimet e shenjta. Lidhur me birin e tij, të lindur nga fara e Davidit sipas mishit, i deklaruar bir i Perëndisë në fuqi sipas frymës të shejtërisë nëpërmjet ringjalljes prej të vdekurit, Jezu Krishti, Zoti ynë. Me anë të të cilit ne kemi marrë hirë dhe apostullim për bindje në besim midis të gjithë kombeve për hirë të emrit të ti, ndër të cilit edhe ju jeni të thirur nga Jezu Krishti për ju të gjithë që jeni në Romë, të dashur nga Perëndia, të thirur shëjtnor hirë dhe pache nga Perëndia aty hynë e nga Zoti Jezu Krishtë. Para se gjithash e falenderoj Perëndin tim me anë të Jezu Krishtit për të gjithë ju, sepse për besimin tuaj është folur në gjithë botën, sepse Perëndia të cilit unë i shërbej me frymën time në përmjet ungjillit të birit të ti, është dëshmitari im që unë nuk pushoj kur t'ju kujtoj, duke kërkuar vazhdimisht në lutjet e mia që të me lejohet më në fund nga vullneti Perëndis mundësia për të ardhur tek ju, sepse unë dëshiroj fort t'ju shoh për t'ju komunikuar ndonjë dhunti frymërore që të forcoheni. Dhe kjo është që unë të ngushëllohem bashkë me ju me anë të besimit që kemi të përbashkët tuajnë dhe timin. Tani vëllezër, unë nuk dua që të mos e dini se shumë herë kisha vendosur të vija tek ju që të mund të kem ndonjë fryt midis jush, siç kam pasur midis jo hebrejve të tjerë, por deri tash kam qenë i penguar. Unë u jam bërgjli grekëve dhe barbarëve, të diturve dhe të paditurve. Kështu aq sa varet nga unë jam gati t'ju predikoj ungjillin edhe juve që jeni në Romë. Në faktun nuk kam turp për ungjillin e Krishtit, sepse ai është fuqia e Perëndisë, shpërtimin për shpëtimin e cilit do që beson, më parë judeun e pastaj grekun. Sepse drejtësia e Perëndisë është zbuluar në të nga besimi në besim, siç është shkruar, i drejti do të jetojë me anë të besimit. Amen. Apostulli Pal, tani me, është larguar nga kisha e Efesit, si kurse vuajti shumë atje, kaloi mbase provën më të madhe të jetës të ti, si kurse vet a i dëshmon se humba shpresën edhe të jetuarit, sepse u kapen nga i gjithë qyteti i Efesit, shokët e ti i quan tek stadiumi dhe vazhduan që t'i fishkëllojnë. Por, sikur se dim shumë mirë aty, ishte urdhëri personal i Krishtit ndaj Palit që të largohej dhe të shkonte në Jeruzalem. Dhe pasi të vuaj shumë në Jeruzalem, duhej të arrestohej, ta qëllonin, të dorëzohej në duart e johebrejve dhe pastaj të shkonte në Romë. Kështu pra, me atë dituri të thellë se do të shkonte në Romë, apostulli Pal e la Efesin dhe duke përparuar drejt Romës, shkoi edhe kaloi në për Greqi dhe arriti në Korint. Kaloi në për të gjitha kishat për të cilat Perëndia kishte përdorur që të krijoheshin dhe me të vërtet mundohej që ti mbështeste ato kisha me fjalën e Perëndis, por edhe me forcën e frymës të shenjtë. Aty pra, nga Ahaia, nga Korinthi, shkojnë, Ahaia është zona e Patres, dhe aty shkruan këtë letër drejtuar Romakëve, ku nuk ishte vajtur akoma tek Romakët. Në Romë, do me thënë, para se të shkonte në Romë, shkruajti këtë letër, por kishte dëgjuar për besimin e Romakëve dhe besimi tyre ishte njohur në të gjithë botën.
Pra ishte krijuar një kish dhe mbase kishte vajtur atje Pietri, se Pietri aty vdiq. Mbase ishte Pietri atje, por nuk duket që të jemi të sigurt, nuk i shofim në shkrimin. Tashi, a kishte shkuar, apo do të shkote pak me vonë, nuk e dim. Por si do që të jetë, aty ishte krijuar një kish shumë e bukur në Rom, një kish e madhe, dhe ajo gjë që karakterizonte këtë kish ishte besimi në ungjillin e Jezu Krishtit. Besimi në Atin Perëndi, në Jezu Krishtin dhe në frymën e shejt. Kështu pra, në këtë kish, apostulli Paul vendosi, sikur se dëshironte jashtë masë të shkonte ta vizitonte këtë kish nga një ranë. Kurse nga ana tjetër ishte i siguruar nga fryma e shejt se pas Jeruzalemit do të shkonte atje. Dhe përpara se të shkonte e dërgon këtë letër të shkruajtur nga duart e tij nga një ranë, por nëpërmjet frymës të shejt i drejtuar. Kjo letër e veçantë, sikur se drejtohet nga një hebre drejt jo hebrejvet, sikur se një letër e veçantë, sikur është letra e apostullit Paul që drejton hebrejvet nga ana tjetër, si një izraelit pra ndajt të krishterëve hebrej. Por sot do të vazhdojmë këtë letër ku me të vërtet një i bekuar i vërtet izraelit që kishte mësuar të këmbet e Gamalielit, ishte theolog, ishte studiuar. Por kur e vizitoi Krishti, të gjitha sa kishte mësuar, i shikoi si plehra të gjitha përpara lavdis të Zotit ton Jezu Krisht, ku donte me të vërtet të ta bekonte Krishti dhe të lavdëroi Krishtin. Jeta e tij ishte përkushtuar në Krishtin. Për këtë arsye, edhe gjithmonë drejtohen nga fryma e shenjtë, duke qenë gjithmonë i mësuar nga i vetmi mësues i tij, Jezu Krishti, dhe i mbuluar gjithmonë nga dashuria e Perëndisë atë. Dhe kështu përshkruan vërtetësit, gjërat të vërteta, përshkruan të vërtetën që i kishte mësuar Krishti, duke thënë, unë jam Pali, shërbëtori i Jezu Krishtit. Jam Pali, shërbëtor i Jezu Krishtit. Por ai vet thot se nuk u bëra shërbëtor i Jezu Krishtit me dëshirën time apo me vullnetin tim, por Perëndia është ai që më thirri, sikur se thot të kam dashur me dashuri të përjetshme, më tërhoqi, më zbuloi se ai, pra Jezu Krishti Nazareasi, është me të vërtet Mesia, të cilin me të vërtet populli i Izraelit e priste. Dhe zbulesa ishte tronditëse, sikur se vetë Krishti, kur shkoi të arrestoi, pra Pali, të arrestoi nxënësit e Krishtit, ju shfaq Palit me një dritë më të fortë se dritën e diellit, e hodhi nga kali i tij në tokë dhe dëgjoi një zënë që i thoshte: Saul, Saul, pse më përndjek? Keni kujdes këto, ishte theolog, ishte përndjekës, ishte idhëtar dhe blasfemues i Krishtit. Por i shejt përpara ligjit dhe përpara popullit të Izraelit. Dhe për këtë arsye ishte edhe përndjekës, sepse besonte se ajo, ato eretikët duan të shkatërrojnë fen e ti. Pra, vepronte me një ndërgjegje të pastër për në padituri se çfarë bente. Nga padituria i bëra të gjitha këto dëshmon vetë, dhe kur i tha Saul, Saul, përse më përndjek, atëherë në vend e kuptoj se diçka po bëhet, nga një ran u verbua, por nga ana tjetër dëgjoj dhe zërin, dhe pastaj u përgjigj duke thënë, Zot, kush je ti që unë përndjeku? Unë ndjeku, përndjeku heretikët, dëshmitarët e Nazareasve, por ti kush je? Dhe aty dëgjoj me një surprizë të madhe, unë jam Jezusi të cilin në të vërtet ti përndjek, dhe në vend zemra ti ndryshoj. Sa serioze është të ndryshoj zemra jonë kur të themi, tani çfarë do të bëj, o Zot? Nuk di se ç'të bëj. Dhe dini të dashur vëllezër dhe motra se ky është sekreti i madh, të dëshmojmë dhe të themi se nuk dim se çfarë të bëjmë. Dhe atëherë Perëndia ka për të na ndriçuar, sepse njeriu ka frymë, por frymëzimi të plotfuqishmit e ndriçon atë.
Perëndia çfarë thot? Un kam për të të ndriçuar, kurse Krishti thot, un kam për të të mësuar rrugën në të cilën ke për të ecur. Dhe ngushëlluesi thot, un kam për të të këshilluar. Shko në një qytet tek filan shtëpi dhe atje në Damask dhe aty ka për të të thënë se çfarë ke për të bërë. Tre ditë dhe tre net as nuk hëngri dhe as nuk piu as gjë, duke agjeruar, i verbër dhe priti me ankth që Zotit të thotë se çfarë duhet të bëj. Dhe në tre ditë Perëndia vizitoi dhe vazhdoi të flasë dhe i tha, ka për të ardhur një shërbëtor i imi që e quajnë Anania, ai ka për të lutur mbi ty, ke për të marrë frymën e shenjtë, kanë për të hapur sytë e tu që të shohesh, dhe pastaj kam për të të thënë se çfarë duhet të bësh me tutje. Dhe kështu u bë. Tani pra, pasi kaluan tre rrugtime apostolike, një udhëtim i parë me Barnabën në Antioki, e dyta në Maqedoni, duke qenë udhëzuar plotësisht me nga fryma e shenjtë me Silën, e treta në Azi, në Efes, përsëri me Silën, dhe në të tre udhëtimet apostolike vuajti, por lavdëroi dhe u lavdërua Krishti në jetën e tij. Dhe ai e lavdëronte Krishtin dhe Krishti u lavdërua në kishën në të, duke krijuar kisha, sikur se me fjalën e tij besuan shumë njerëz. Dhe tani largohet për në Jeruzalem dhe fryma e shenjtë i thot, mos shko, kështu i thonin profetet, sepse na e tregon fryma e shenjtë se do të vuash shumë. Por ai vet dëshmoi duke thënë se jam i lidhur nga fryma e shenjtë dhe nuk llogaris as vuajtjet, as burgun dhe as edhe jetën time, në mënyrë që të bëj vullnetin e Krishtit dhe të mbaroj udhën time. E falenderojmë Perëndin. Sa mirë që është të dish se përpara teje të ke vullnetin e Perëndis që ta bësh dhe ta mbarosh. I Krishteri nuk ecën sikur ti dal, si të doj, veçanërisht nuk bën as atë që i pëlqen sipas dëshirës të mishit të tij, as atë që don sipas dëshirës të zemrës të tij, dhe as atë që mendon sipas krenarisë së frymës të tij. Por gjithmonë lutet dhe është i drejtuar nga fryma e shenjtë, sepse vetëm ai që drejtohet nga fryma e shenjtë është me të vërtetë bir ose bi e Perëndis, trashëgimtar i Perëndis dhe bashkëtrashëgimtar i Jezu Krishtit, që të do të bashkëmbretërojë me qengjin e therrur në jetë të jetëve. Kështu pra apostulli Paul i drejtuar kësaj kishe, leqë nuk e dinte, e donte, sepse kishte dëgjuar se ishte me të vërtet një kish e gjallë dhe me forcë besimi, besonte në Krishtin, dhe thotë se unë jam shërbëtor Pali, i shërbëtor i Jezu Krishtit. Nuk u bëra vetë shërbëtor, por i thirrur duke qenë apostol, pra më bëri Krishti apostol dhe i veçuar nga Perëndia që të predikoj Ungjillin e Jezu Krishtit. Nuk u bëra sepse studiova theologjin, nuk u bëra sepse doja të bëhesha njëri i Perëndis dhe hadhe të studioj, por u bëra sepse Perëndia më mori, më thirri, pas ftesës të ti më dërgoj në Arabi 3 vjet dhe vetë Krishti erdhi dhe më mësoj Ungjillin, dhe kur pastaj thash se tani e di Ungjillin, do të shkoj të predikoj, më tha jo, tani do të shkosh në Tars dhe të mësosh durimin, sepse kemi nevojë për durim në mënyrë që të bëjmë vullnetin e Perëndis dhe të shijojmë gjithmonë premtimet e Atit. Kështu pra un jam shërbëtor i Jezu Krishtit dhe mundësisht dëshmon dhe thot se nëse e predikoj Ungjillin, kjo nuk është mburrje për mua. Nuk mburrem për këtë, nga që është e nevojshme, mirë për mua po të mos predikoja. Sepse nëse e bëj këtë me dashje, do më thënë me dëshirën time dhe me vullnetin tim, atëherë do të paguhem, sepse e bëj si profesion, si punë timen. Por në qoftë se me të vërtet, sikur se e bëj, këtë e bëj pa dashje, nuk e dija pra. Nuk e dija se, nuk di se si u gjeta këtu. Dhe të them dhe diçka tjetër, të gjithë ne këtu, nuk e dim se si u gjendem këtu, si erdhem këtu. Kush të solli këtu?
gjithë se cili ka dëshmin e ti. Por, nuk shkoj askush nga ne që të studioj theologjin, por gjithë se cili kishte punën e ti dhe u gjendëm këtu, sepse Krishti na thirri. Do më thënë, erdhëm pa dashjen ton, pa e kërkuar ne. Si u gjenda unë këtu? Shpesher e pyes vetën, dhe mundësisht pyes vetën me një mënyrë të veçantë. Zot, çfarë gjetën në mua që me vure në kishën tënde? Nuk kisha ndonjë gjë të mirë, unë e di se kush isha. Edhe ti e din shumë më mirë nga unë se kush je. Pra çfarë më gjetë o Zot? Dhe Perëndia më thotë se asgjë nuk gjeta tek ti, por unë e vendosa. Mendimet e Perëndis nuk janë sipas mendimeve tona. Përse je sot këtu, nuk është rezultat i ftesës që të bëri një person, por është rezultat i ftesës që të thirri Perëndia. Nëse të ka thirrur njeriu, s'ke për të ardhme. Nëse të ka thirrur Perëndia, atëherë s'ke për të munguar kur nga këtu. Halleluja! Kjo është e vërteta. Dhe thot apostulli Paul. Kush është pra shpërblimi im që predikoj ungjillin? Një është shpërblimi im, ta bëj ungjillin e Jezu Krishtit, ta predikoj falas, që të mos kem të përdor pushtet, sepse që të paguhem, në këtë kish kërkush nuk paguhet. Shikoni çfarë ka bërë Perëndia, me njerëz të varfër, me njerëz të thjesht. Por kjo është, dhe për këtë arsye i japim lavdin Perëndis, sepse gjithçka që bëhet në jetën tonë e bën Krishti. Amen, vëllezër dhe motra. Çfarëdo që bëhet në jetën tonë e bën Krishti, nëse dhe vetëm në qoftë se përkushtojmë jetën tonë në Krishtin. Dhe të themi, o Krishti im, merr jetën tonë në dorën tënde. Dhe nuk ndalojmë me këtë, dhe tham, dhe themi dhe do të vazhdojmë ta themi, Krishti im, merr jetën time në dorën tënde. Dhe kështu pra, i lirë nga të gjithë, sepse nuk paguam nga askush, nuk kam asnjë lloj interesi. Kush vjen në kish, nuk vjen për interes. Të vetmi interes që kemi, kemi jetën e përjetshme. Krishti është mik joni. Perëndia i plotfuqishmi, i larti, ai që banon në përjetësi është Ati im. Dhe dini çfarë do thotë Ati im? Vetëm ne njerëzit mund ta kuptojmë fjalën baba ose at. Fëmin tim nuk qëndron në shtëpinë tënde, në shtëpinë time banon fëmia im. Ka qelsin që të futet në shtëpinë time dhe çdo nevojë që të ketë nga këpucet deri tek shkolla, deri tek të gjitha sa të ketë nevojë tek babai i tij i kërkon. Dhe kjo është e vërteta, vëllezër dhe motra, për të gjitha nevojat që kemi babaj ton qëllor ja kërkojmë. Dhe nëse vendosim t'i kërkojmë nga njerëzit, do të vuajmë, do të zhgënjehemi. Por nëse vendosim t'i kërkojmë të gjitha nga Perëndia, jo vetëm që nuk do të zhgënjehemi, por gjithmonë do të gëzohemi duke parë madhështinë që bën Perëndia. Amen. Që të duash, tek aty do të shkosh. Fëmijët e mi, kur vinin, me thonin dua këtë, po të mundja, ju a bëja. Kur nuk ja a bëja dot, thoja, shkoni të katë ju e qëllor dhe kërkojani. Dhe kishim mësuar, shkruanim kërkesa tona dhe Perëndia përgjigje të këtë gjitha sa i shkruanim. Dhe do të them dhe një herë tjetër akoma, sepse është e vërtetë e plot. Nuk ka një kërkesë serioze që jemi lutur si familje me gruan dhe Perëndia të mos ketë bërë shumë më tepër nga sa kemi fantazuar ne. Shumë më të mira. Vite tani, nuk flas një muaj apo dy muaj, por 38 vjet tani. Dhe nuk lutemi çdo ditë dhe as për gjëra të pa rëndësishme, por flasim për jetën tonë, për fëmijët tonë, për vëllezërit, për kishën, për të gjitha. Kështu pra apostulli Paul dëshmon dhe thot se unë jam shërbëtor i Jezu Krishtit, jo se e vendosa unë, por se Ati Perëndi më thirri, dhe jo vetëm më thirri, por edhe më veqoj, pra më zgjodhi, duke më thënë se ti ke për të predikuar ungjillin e Perëndis tek kombet. Kurse apostullit Paul i tha, ti ke për të predikuar që je peshkatar dhe i thjesht, peshkatari e predikoj
ungjillin në Izrael, kurse theologu i studiuar, izraeliti, predikoi tek jo hebrejt, pra tek kombet. Unë po të ishte për të zgjedhur, unë do të besha të kundërten. Palin do ta dërgoja në Jeruzalem, në Izrael që i din gjerat, kurse Pietrin do të dërgoja jashtë tek kombet, se ishte nevoja të dinte mirë gjerat. Por e shifni se çfarë bën Perëndia. Nuk veprën sipas logjikës njerëzore. Perëndia vepron me mençurinë e tij. I mençur është Perëndia. Dhe kështu na përshkruan tani dy ungjit, dy ungjille, dy. Ungjilli i parë është ungjilli i Perëndis. Çfarë do të thotë ungjill? Do të thotë lajm i mirë. Kaq shumë thot fjala Perëndis e ka dëshur Perëndia botën, saqë nuk e kurseu. Nuk i erdhi keq për birin e tij të vetëm lindurin, por e dërgoi. Si njeri, dhe jo vetën me kaq, nuk e humbi kur për endishmërin e ti, sigurisht, por si njëri erdi dhe e dërgoj që të bëhet malkim për ne. Do me then, qenq i therur. Do me then, të derdh gjakun e ti, të falen mëkatet tona. Sepse dikush duhej të paguante për mëkatet e mia. Dikush. Dhe i vetmi unë. Dhe nga që isha mëkatar, do të më thoshte, shko atje në zjarin e përjetëshëm. Por nga që më deshi, Perëndia e don mëkatarin. Dhe nuk e don që të mbetet mëkatar, por e don që ta shëndërroj nga mëkatar në njëri të shejt të Perëndis. Dhe kështu pra çfarë bëri? Mori mëkatin tim, për mëkatin tim, për mëkatet tona, unë thot ati Perëndi, dërgoj birin tim të vetëm lindurin, i pa mëkat, të vi të derdh gjakun e ti në mënyrë që kushdo që të therrasë emrin e Krishtit, t'i falen mëkatet e ti. Sikur se është shkruar se gjaku i Krishtit na pastron nga çdo mëkat. Dhe kush është ungjilli i Perëndis, i cili e premtoi me anë të profetëve të tij, me anë të shkrimeve, lidhur me birin e tij, të lindur nga fara e Davidit sipas mishit, ky është ungjilli i Perëndis. Se biri i Perëndis lindi nga pasardhja e Davidit si pas mishit, do më thënë nga Jozefi që ishte nga familia e Davidit. Nga ajt lindi, jo, pa tjetër, për në përmjet frymës të shenjtë dhe Marijes të Virgjër, Jozefi çfarë bëri me te? E birësoj dhe e kishte tani me dhe ta lexoj nga brenda, sikurse e thot fjala e Perëndis, kishte pranuar birin e Marias, sikur se e birsoi, dhe biri Marias u bë biri Davidit e të trashëgimtar i ligjshëm, duke patur të gjitha të drejtat dhe të parlindurit, do më thënë, të gjitha të drejtat e Davidit. Pra, lindi nga si pas fares të Davidit, si pas mishit, por u deklarua ose u vërtetua bir i Perëndis, i parlindur bir i Perëndis nga vëllezrit e tij, sipas frymës të shejtërisë të Perëndis, nëpërmjet ringjalljes prej të vdekurish Jezu Krishti Zoti ynë. Dhe fjala Perëndis ç'thot? Biri im, ti je biri im, sot më ke lindur. Dhe kur lindi ati të parlindurin birin e ti në momentin që e ringjalli, aty u rilind. Sikur se sot është i parlinduri nga të vdekurit, do të pres edhe ai, sikur se ndërmjetëson për ne, që të dëgjoj urdhrin e Perëndis atë, zërin e kryengjëllit dhe borin e Perëndis, dhe të zbres Jezu Krishti, dhe sikur se ati e ringjalli nëpërmjet frymës të shenjtë, kështu ati të na ringjall edhe ne nëpërmjet Jezu Krishtit nëpërmjet frymës të shenjtë. Dhe të takojmë Jezu Krishtin në ajër, të kuptojmë se jemi të ngjashëm me te, sepse do ta shohim atë fytyrë për fytyrë. Dhe atëherë Jezu Krishti do të jetë i parlinduri në mes të shumë vëllezërve të parlindur. E falenderojmë Perëndin për këtë. Pra, ungjilli i Perëndis kush është?
i cili i u premtua me anë të profetëve, me anë të shkrimeve. Si e premtoi? E premtoi duke thënë se ja e virgjëra do të lind, do të ngjisë dhe do të lind një bir dhe do t'ia ngjesë emrin Emanuel, Perëndia me ne. Por edhe profeti Isaia gjithashtu thot sot bir ka lindur, fëmijë është dhënë për ne dhe emri i tij është i mrekullueshëm, është Ati i përjetësisë. I gjithë shkrimi në dhjatën e vjetër përshkruan lindjen e Krishtit, përshkruan kryqëzimin e Krishtit dhe përshkruan edhe ringjalljen e Krishtit. Ky është ungjilli i Perëndisë për lindjen, për kryqëzimin, për varrimin, për ringjalljen e Jezu Krishtit dhe për marrjen në qiell përfundimisht dhe ndërmjetës tani në qiell për të gjithë të shenjtit. Pra, lindi nga fryma e shenjt dhe nga Maria Virgjër nga fara Davidit dhe u vërtetua bir i Perëndis në forcë, i parlindur, bir i Perëndis me anë të frymës të shetëris, si kurse Ati Perëndi e ringjalli prej së vdekurish. Dhe këtë dua ta shohim, se shumë serioze, po të doni ta shohim, është tek Romakët përsëri, një zbulesë mrekullueshme ku e dërgon tek kombet apostulli Paul, është tek kapitulli i 8, paragrafi 10. Nëse Krishti është në ju, trupi pa tjetër është i vdekur për shkak të mëkatit, për fryma është jetë për shkak të drejtësisë të Perëndisë. Dhe dëgjoni tani tek 11-ta, dhe në qoftë se fryma i atij që ringjalli Krishtin prej së vdekurish, banon në ju, pra fryma e Perëndisë që ringjalli Jezu Krishtin nga i vdekur, ai që ringjalli Krishtin pra Ati Perëndi, do t'u jap jetë edhe trupave tuaj vdekatar, do më thënë do t'na ringjall edhe ne, dhe këtë do t'a bëjmë me anë të frymës së tij që banon në ju. Pra, sikur se ringjalli Krishtin, sikur se tek njeriu Jezu Krisht, fryma ishte pa mas, dhe në përmjet frymës të shenjt Perëndia e ringjalli, kështu edhe Krishti, pasi na ka rilindur Perëndia, na pagëzoi me frymën e shenjtë dhe banon në ne ngushëlluesi i frymit të vërtetës, atë ditë Perëndia do të na ringjall edhe ne me anë të frymës të shetërisë të tij, nëpërmjet frymës të Perëndisë që banon në ne. Për këtë arsye të dashur vëllezër dhe motra, kujdes të mos mashtrohemi. Pa frymë të shenjtë, askush nuk do të mund të marrë pjesë në rrëmbimin e kishës. Janë të virgjrat e marra, me lambat të ndezura, u vënua vendri, u shuan lambat e tyre. Të menqërat, pes të menqërat, ishin të ndezura lambat, të veshurat që të dhjeta me të bardha, u vënua vendri, por hodhen vaj dhe u ndez lambat tyre. Kush është vaj? Është përmbushja me frymën e shenjt. Për këtë arsye, mbushuni me frymën e shenjt. Dhe apostulli Paul thot, le të lutem me mendjen, por të lutem edhe me frymën. Dhe çfarë do të thotë të përmbushemi me frymën e shenjt? I përmbushur me frymën e shenjt, dashuria e Perëndis atë vjen dhe derdhet nëpërmjet frymës të shenjt në zemrën tonë, dhe tani më bëhemi njerëz të tjerë. Duam jo me dashurinë njerëzore që është e dobët, dhe as me dashurin e farefisnis që është akoma më e dobet, apo me dashurin mishore që është edhe mëkat, por kemi dashuri me anë të dashurisë Perëndis atë, se pari duam Atin Perëndi, Jezu Krishtin dhe frymën e shenjtë, me gjithë zemrën, me gjithë shpirt, me gjithë frymë dhe me gjithë mendje, dhe pastaj duam edhe vëllezrit dhe motrat tonë me një dashuri të veçantë, sikur se Krishti na ka dashur ne. Ndryshe, nuk mund të duash as një vëlla dhe as një motër si kur na ka dashur Krishti ne. As fëmijën tënë dhe as gruan tënde dhe as kërkend, si kur Krishti na ka dashur. Jo, vetëm me anë të dashurisë të Perëndis atë që derdhet në zemra tonë në përmjet frymës të shenjt. Dhe atëherë të përmbushur me frymën e shenjt, kur të dëgjohet urdhëri
bëria e Perëndis do të shëndërrohemi dhe do të takojmë Zotin ton Jezu Krisht në ajër, të ngjashëm me te. Pra, Ungjilli i Perëndis është ajo që përshkruhet në dhjatën e vjetër, me të vërtet përshkruhet në dhjatën e vjetër, se Ati Perëndi nuk e kurseu birin e ti të vetëm lindurin, por e dërgoj për shpëtimin e njerëzve. E mërkulluashme kjo e, kjo është lajmi i mirë. Perëndia e dërgoj dhe kini kujdes, thot për shpëtimin e njerëzve birin e vetëm lindur, në të vërtetën e dërgoj Jezu Krishtin tek ti, që të të shpëtoj, që të të mësoj, që të të shëjtëroj, që të të pakëzoj me frymën e shenjtë, që të të përgadis për në mbretërin qiellore. Kush i bën këto? Kush mund t'i bëj këto gjëra në jetën tënde? Vetëm Krishti. Vetëm Krishti. Dhe Krishti përse vjen? Vjen sepse dërgoj Ati. Askush nuk vjen tek unë, thot Krishti, nëse atë nuk e tërheq Ati Perëndi. Dhe më rëndësishmja, askush nuk shkon tek Ati veçse nëpërmjet mejet. Unë dhe Ati jemi një. Dhe nëse dikush e ruan fjalën time, fjalën e Perëndis, atëherë është ai që më don mua. Dhe ai që më don mua do të duhet nga Ati, dhe Ati im do të banojë në te dhe unë do të banojë në te, thot Krishti. Dhe çfarë do të jesh? Do të jesh me të vërtet tempull i Perëndis, sepse Ati, biri dhe fryma e shenjtë banojnë brenda tejet. Dhe si banojnë në ty? Nëpërmjet frymës të shenjtë. E kuptoni tani pra se për cilin njëri flasim? E kuptoni se ç'është i Krishteri? Nuk është një Krishteri vogël, nuk është i Krishteri që bën një kryq dhe thot shetja Marim ndimo. Dhe nuk është ky i Krishteri. I Krishteri i shkrimit është ai që është i ringjallur, i pagzuar me frymën e shenjtë, ai që ruan fjalën e Perëndis, dhe për këtë arsye Ati, biri dhe fryma e shenjtë banojnë në te. Dhe është tempull i Perëndis të gjallë. Dhe nuk drejtohet me nga logjika e ti, nga zemra e ti, apo nga dëshirat mishore të ti, por drejtohet nga Ati Perëndi në përmjet frymës të shenjtë dhe Jezu Krishtit. Dhe ta them me sakt, Ati Perëndi tek ai që banon në te e ndryqon, sepse njeriu ka frymë, por frymëzimi i të plotfuqishmit e ndryqon njeriun. Ka frymë njeriu. Jezu Krishti e mëson, i mëson udhën në të cilën do të ecë. Dhe kush ka për ta këshilluar për hollësit e jetës të ti, përveç se fryma e shenjtë, fryma të vërtetës, ku? Në dhëmzën e lutjes. Për këtë arsye, këto studio, fjalën e Perëndis, në këto qëndro, dhe atëherë përparimi ju do të jetë i dukshëm të këtë gjithë njerëzit. Nëse don që të jesh edhe i bekuar i Perëndis atë, futun dhëmzën tënde, mbyllë portën, rrefeja mëkatet e tua, fali të gjithë sa kanë mëkatuar ndaj tejet, dhe atëherë kërko gjakun e Krishtit të të pastrojë nga të gjitha mëkatet. Dhe pastaj, falenderoje Perëndin dhe lavdëroje. Dhe atëherë i plotfuqishmi Perëndi ka për të të thënë, ja ku jam birim. Ja ku jam bija ime. I plotfuqishmi Perëndi, sigurisht, çfarë do birim ose bija ime? E kuptoni çfarë do të thotë të flasësh me Perëndin gojë për gojë? Çfarë don Perëndia? Don që ti kërkojmë të na bëjë shërbëtor të ti, shërbëtor të Jezu Krishtit. Të na bëjë miq të Jezu Krishtit në mënyrë që të flasë gojë për gojë me ne. Ky është i Krishteri. Si flasun me gruan time? Dhe nuk flasim gojë për gojë, kaq afër, por flasim me Krishtin, flasim gojë për gojë dhe falenderojmë Perëndin për të gjitha. Kështu pra, në përmjet Jezu Krishtit, morëm së pari hirin. Çfarë do të thot hir? Le që nuk je i denjt për asgjë, si pas hirit të ka shpëtuar, si pas hirit të bekon, si pas hirit të drejton, dhe si pas hirit bën më të mirat dhe më të vazhdueshmet për shpëtimin tënd. Pra, morëm hir, dhe jo vetëm hir, por edhe apostolim. Morëm mision për të bërë. I Krishteri ka vepër. Nëse nuk ke vepër, atëherë nuk do të kesh fryt. Dhe pos pate fryt,
nëse dyshohet, kështu e nëse skefrit dyshohet hyrja jote në mbretrinë e qiejve, vetëm nëse shpëtohesh si nëpërmjet zjarrit. I Krishteri pra ka vepër të përcaktuar në të cilën vepron. Do më thënë ka mision. Misioni i ti si zbulohet. Në bindjen e besimit të gjithë kombeve për emrin e ti. Kjo është vepra jote. Ma të gjithë jemi predikues? Jo, sigurisht. Të gjithë shërbejmë Krishtit dhe Perëndia na bën managjues të mistereve të mbretërisë së qiejve. Ose vëllezërve tan dhe Perëndia na bën managjues të hirit të shumëllojshëm të ti. E dinë se çfarë do të thotë të njofësh atë hirin e shumëllojshëm të Perëndisë dhe ta managjosh? Ta përdorësh, do më thënë, në veprën duke ju shërbyrë vëllezërve të tu. Për këtë arsye thotë dhe fjala Perëndisë, nuk është i pa drejt Perëndia që të harrojë veprën e besimit tuaj, mundin e dashurisë tuaj që e treguat duke shërbyrë dhe duke u shërbyrë vëllezërve tuaj. Është e mrekullueshme të dashur vëllezër dhe motra, atë që njoftëm që thotë si pas hirit jeni të shpëtuar nëpërmjet besimit. Dhe kjo dhurat e Perëndisë, por hiri i Perëndisë nuk është vetëm për shpëtimin tonë. Hiri i Perëndisë është edhe që të shijojmë mirësinë e Perëndisë, të shijojmë bekimin e Perëndisë, të shijojmë dashurinë e Perëndisë, atë hirin e Jezu Krishtit dhe bashkësinë e Frymës të Shenjtë. Pra, managjues të hirit të shumëllojshëm të Perëndisë, ta përdorim këtë hirë. O Zot Perëndi, pra të dim se ç'është ajo që duhet të thuash, ç'është ajo që duhet të bësh, ku duhet të shkosh, si të veprosh, në mënyrë që të shijosh hirin e Perëndisë. Dhe të ndihmosh që të shijojnë hirin e Perëndisë edhe ai të cilit i shërben. E kuptoni të dashur vëllezër dhe motra, është e mrekullueshëm Perëndia. E mrekullueshme fjala Perëndisë. Ta ndihmosh vëllain tënd që të shijoj hirin e Perëndisë që nuk e njeh, sepse e mëson prej teje duke i shërbyer ti. Dhe çfarë do të thot hiri i Perëndisë? Do të thot bekim i Perëndisë, mirësia e Perëndisë, më të mirat dhe më të vazhdueshmet për shpëtimin tënd. Sepse ke vepër besimit, sepse besimi pa vepër është i vdekur. Dhe nga që ke dhe mund të dashurisë. Dhe me këto të dyja i shërben, si i shërben vëllait tënd, duke i bërë një kafe, duke i bërë një çaj, duke fshirë kishën, në mënyrë që kur të vinë vëllezërit tu të jetë e pastër kisha. Përveç asaj detyrimit tonë bazë që të lutemi për të gjithë të shenjtit. Ky është detyrim bazë i joni. Të mos lutemi vetëm për vetën tonë, as vetëm për familjen tonë, por për të gjithë të shenjtët, dhe mundësisht të lutemi për të gjithë të shenjtët që kanë nevojë. Për këtë arsye që thot fjala e Perëndisë. Nëpërmjet Jezu Krishtit, të cilin e premtoi Perëndia me anë të profetëve, morëm dhe kemi edhe hirin, por edhe misionin, ose apostullimin e bindjes të besimit të gjithë kombeve. Për hir të emrit të ti, në mes të cilëve, thot apostulli Paul, edhe ju romakët, jeni të thirrur nga vetë Jezu Krishti. Dhe ju, Krishti ju ka thirrur. Ma ai është në Antioki, tjetër është në Jeruzalem, por... Falni. E din se dhatë që janë në Romë dhe thrasin emrin e Krishtit, Krishti ka thirrur. Sepse nëse dikënt nuk e ka thirrur Krishti, nuk është i krishterë. Është sikur se themun, keq themba se një i krishterë i vogël. Nuk është një i krishterë. Nuk sjell emrin e Krishtit. Dhe vazhdon. Në mes të cilëve të dhe ju jeni të thirrur të Krishtit, ndaj të gjithëve të atyre që janë në Romë, jo të atyre që i dua unë, për të atyre që i donë Perëndia që i ka thirrur të shenjtë.
të krishterët e Romës, të krishterët e Kifisias, të krishterët e Athinës, të krishterët e të gjithë vendit, janë bi të dashur të Perëndis, të thirrur shejtnor të Perëndis, të shejtëruar nëpërmjet Jezu Krishtit, në mënyrë që të shijojnë hirin dhe paqen nga Perëndia, nga aty ynë e nga Zoti Jezu Krisht. Dhe hiri çfarë thamë është? Është mirësia dhe bekimi i Perëndis, leqës jemi të dejt. Dhe paqja çfarë është? Paqja e Krishtit. Unë jam princ i paqes. Unë u jap paqen time ku njerëzit nuk din ta japin. Ç'është paqja e Krishtit? Të flesh i qetë. Dhe më thënë ta them se cila është luft e arma e madhe e djalit, janë shigjetat e tia të zjarat. Që janë këtë shigjetat të zjarta? Janë mendimet. Mendimet që vinë në zemër, shqetsimet në tru, ankthet dhe frikrat. Po çfar du të bëjt tani, po nuk bëjt du të asgje, nuk ditja dal, këto kush i thot? I thot djali, kurse i Krishti thot kështu. Thot, mos ki frik, vetëm beso, s'ke për t'i bërë ti, unë kam për t'i bërë. E kuptoni pra ndryshimin. Dhe si i shuajmë shigjetat e zjarta të djalit me mbrojen e besimit. Dhe thot fjala e Krishtit. Për para se gjithash e falenderoj Krishtin dhe Perëndin për të gjithë ju, sepse besimi ju e përdikohet të gjithë botën. Me anë të besimit tuaj pra i shuani shigjetat e zjarta të djalit, dhe kështu mund të shijoni edhe hirin, edhe paqen, edhe nga Perëndia atë dhe nga Jezu Krishti. E mrekullueshme është kjo gjë që njeriu të shijoj hirin e Perëndis atë dhe paqen e Perëndis atë në përmjet Jezu Krishtit. E dini se ç'është ai, është i bekuar, ta them ndryshe, i lumtur, ta them përsëri ndryshe, plot me frymë të shenjtë. Ka të gjithë frytin e frymës të shenjtë dhe shijon edhe dhuntitë e frymës të shenjtë. Për këtë arsye, edhe apostulli Paul duke vazhduar thot: "Nga që besimi juaj është i bërë i njohur në të gjithë botën, sepse me anë të besimit tuaj i shuani shigjetat e zjarta të djallit, për këtë arsye dëshmitar im është Perëndia që e adhuroj Perëndin me anë të ungjillit të birit të tij." Çfarë do të thotë se e adhuroj? E adhuroj do të thotë ti ofroj flime. Pra i paraqisni trupat tuaj flimë të gjallë, të shenjta dhe të pëlqyera përpara Perëndis, dhe ky është adhurimi juaj logjik. Ta paraqesim trupin ton flimë të gjallë. Çfarë do të thotë flimë? Ju kujtohet se çfarë bënin në dhjetën e vjetër? Merrnin një viç, një dele, e thernin, e vendostin bi altar dhe digjnin, dhe dilte erë e këndshme drejt Perëndis atë. Tani ne çfarë bëjmë? E marrim trupin ton, dhe që është i vdekur për shkak të mëkateve, por i gjallë për Krishtin. Dhe e bën Perëndia gjithmonë që të fitojmë në përmjet Jezu Krishtit dhe na bën një erë të Krishtit drejt Perëndis. Nga që paraqesim trupin ton, flim të gjallë, të shenjta dhe të pëlqyera për para Perëndis. Dhe ky është adhurimi jo logjik. Erë e këndshme, ndaj të humbur vet vdekje për në vdekje dhe për të shpëtuar vet, erë e këndshme për në jetë të përjetshme. Pra, i afrohesh dikujt dhe ke një erë të këndshme të Krishtit nëse është i shpëtuar ai njeri. Ose ka për të shpëtuar. Gëzohet kur dëgjon të flas dhe me pranin të ende gëzohet, kurse nëse është i humbur, të shef dhe e gërsohet, nuk të duron dhe largohet. Pra për të je njerë e keqe, o Zot Perëndi i shenjtë na ndihmo. Dhe kështu mundemi të kuptojmë se kush është për në humbje dhe kush është për të shpëtuar. Nga se si marrin kur të flasësh për emrin e Krishtit ndaj tyre. Lavdi emrit të Perëndis. Pra, lutem gjithmonë për ju, sikurse ju kujtoj gjithnjë,
në lutjet e mia që të denjsohem sipas vullnetit të Perëndisë të vit tek ju dhe kam shumë dëshirë t'ju shoh nga afër që të vi t'ju jap dhurata frymërore për besimin tuaj. Ma qenë këtë dhurata frymërore që thot fjala Perëndisë dhe shpjegon tek 12-ta. Kjo është që unë të ngushëllohem bashkë me ju, unë të ngushëllohem për jush dhe ju të ngushëlloheni për mejet. Sa bukur që është kjo, e? Të të flasë dhe Perëndia të të ngushëlloj me fjalet dhe të më flasësh dhe Perëndia të më ngushëlloj me fjalet që të jep ty të më thuash. Sa bukur është kjo, që sepse mund të flasë dhe të mërzitesh dhe të skandalizohesh dhe mund të më flasësh, të egresohem dhe të skandalizohem me ty. Kjo nuk është një dhunti frymërore. Dhuntia frymërore është me pranin tënde të ngushëllosh vëllain tënd, por edhe njëkohësisht të ngushëllosh nga vëllait. E dini se si e thot këtë? Ndryshe, e thot duani njëri tjetrin sikur se unë ju kam dashur. Pra ta duash tjetrin dhe ta ndihmosh që të të doj edhe ai ty. Të ngushëllosh tjetrin dhe ta ndihmosh të të ngushëlloj edhe ai. Të mbështesësh tjetrin dhe ta ndihmosh që të mbështesë edhe ai ty. Pra ta përforcosh tjetrin në dobësinë e tij dhe ta ndihmosh tjetrin që të ndihmojë edhe ty. Pra të jetë një marrëdhënie vëllazërore, miqësore e krishterë. Ja mendoni të dashur vëllezër dhe motra për një familje, burri dhe gruaja që kanë ka këtë marrëdhënie me gruan e tij, burri dhe gruaja dhe gruaja me burrin. Apo nëna me fëmijët. E mrekullueshme, nuk është? Ky është, ose kjo është familja e bekuar dhe e lumtur. Por e dini cila është e tmerrshmja? Më e mrekullueshmja është kjo. Nëse nuk je sot, fjala Perëndisë thotë beso ti dhe do të shpëtohesh ti dhe familja jote. Sikur se Krishti të shpëton ty nga që beson, kështu nëpërmjet besimit tënd do të shpëtojë edhe familjen tënde. Pse? Se nëpërmjet duarve të pastërtisë të duarve të tua do të shpëtojë edhe atë që nuk është i pastër. Por nga pastërtia duarve të tua, pra, shpëtohet edhe ai që nuk është i pastër. Për këtë arsye, të qëndrojmë. Por jo të qëndrojmë me mërzi duke thënë çfarë do të bëhet, por të qëndrojmë me gëzim, me shpresë dhe me besim. Gjëra të mëdha do të bëj Krishti në jetën tënde, dhe ta them më sakt. Le të themi, gjëra të mëdha do të bëj Krishti në jetën time. Nuk flas për veten time, por flas për të gjithë. E beson këtë? Gjëra të mëdha do të bëj Perëndia në jetën tënde. Mos thuaj se më harrove, o Zot. Kjo nuk është besim, më braktise, nuk më dëgjon, nuk më shef, kjo nuk është besim, është mos besim. Dhe kur njeriu nuk ka besim, atëherë nuk kënaqet Perëndia. Pa besim, kërkush nuk mund të kënaqë Perëndin. Ndërsa besimi që thotë, do të i shpëtoj të gjithë, të falenderoj o Perëndi. E beson këte, do të shpëtoj fëmijët e tu, niprit dhe mbesat e tu, me gjithës, duke qenë plotësisht i sigurt, nëse të qëndron besnik në fjalën e Perëndisë. Me besimin tënd ka për të dhënë duar të pastra, dhe nëpërmjet duarve tua të pastra, do të shpëtohet edhe ai që nuk është i pastër. Dhe këtë nuk e them unë, po ta thoja unë, mos e besoni. Unë, çfarë, njëri jam, them që të dalë, por nëse e thot fjala e Perëndisë, Perëndia flet të vërtetën. Të vërtetën, thot Zoti. Dhe dëgjoni se që thot tani. Nuk dua vëllezër dhe motra të mos e dini se shumë herë kisha vendosur të vinja tek ju, por u pengova të vija. Deri tani jam penguar. E shef nuk bën që të doj. Dhe kush e pengonte? Ose Perëndia në përmjet frymës të shenjtë, sikur se do të shkonte në Azi dhe Perëndia pengoj që të shkoj pastaj e drejtoj në Maqedoni, apo akoma lejon Perëndia dhe djallin të pengoj. Përse? Sepse duhet të bëhet vullneti i Perëndisë. Dhe vullneti i Perëndisë është të mos shkoj tani në Rom, por të shkoj tani është 57 apo 58 pas Krishtit që shkruajti, por do të shkoj në 61 deri në 63-shin, pra pas 4 vjetësh. 3-4 vjet më vonë do të shkonte. Dhe dini se ku do të qëndroj. 2 vjet i burgosur,
por në një shtëpi private. Dhe aty, gjera të mëdhaja du të bëjë Perëndia. Gjithë pretori ka për dëgjuar fjallën e Perëndis, akoma dhe Cezari. Gjithë të oborrit të mbretit. Pra kush është i përcaktuar nga Perëndia për të shpëtuar, do të shpëtohet. Dhe pas 2 vjetër do të çliroj dhe do të shkojë edhe tjetër kund. Dhe në 64 do të kthehet në Rom dhe në 67, në 68 do t'i heqin kokën. Për lavdi të Perëndis atë, ma kjo është fundi që t'i heqin kokën? E, sigurisht, ma nuk është një fundi keq ky. Kjo është një fund i mrekullueshëm, sepse edhe me vdekjen e ti do të lavdëroj Krishtin. Jo vetëm me jetën e ti, por edhe me vdekjen e ti do të lavdëroj Krishtin. Dhe kështu, pavarësisht se u pengua, e di se jam i detyruar ta predikoj ungjillin edhe tek grekët, edhe tek barbaret, dhe tek judejnët, edhe tek jo hebrejnët. Judejnët kërkojnë shenjë, sepse Krishtin e shohin si skandal, kurse grekët kërkojnë diturinë dhe Jezu Krishtin e shohin sikur është i pamend. Por unë e predikoj ungjillin e Krishtit edhe tek judejnët, edhe tek grekët. Për judejt, nga njëra anë, si skandal, ku në të vërtetën është shenjë e jetës të përjetshme, kurse për grekrit, marrëzi, kurse në të vërtetën, dituri dhe kjo nga Perëndia. Amen. Dhe fill pas kësaj, të etën tjetër, do të dëgjojmë dhe do të studiojmë ungjillin e Krishtit. Tjetër është ungjilli i Perëndis, ku premtoj për Krishtin, tjetër është ungjilli i Krishtit që zbulon drejtsinë e Perëndis. Do më thënë çfarë zbulon ungjilli i Krishtin? Kush është drejtësia e Perëndis? Se Perëndia është i drejtë gjithmonë, pa drejtsinë të nuk ka kurrë. I drejtë. E dyta, e shfaqson të pandershmit të cilët besojnë. Pra drejtëson i drejti Perëndi, vetëm Perëndia mund ta bëjë këtë. Të pandershmit të cilët besojnë në emër të Krishtit, i drejtëson. Dhe e treta është se Jezu Krishti shpëton ato që i ka shfaqësuar nëpërmjet besimit të tyre. Kjo është drejtësia e Perëndis, por që do ta shohim të etën tjetër me hirin e Krishtit në ungjillin e Jezu Krishtit. Pra takim nesër të presim të gjithë së bashku vitin e ri. Të lutemi dhe të përkushtojmë vitin e ri tek Ati Perëndi, nga aty dhe tutje, vit të mbarë dhe të bekuar. Amen.